Përshëndetje të gjithëve, në pjesën e dytë të emisionit Fit Station jemi me një emër tashmë të njohur, të dashur, për shumicën prej jush, Shkëlqim Bega. Përshëndetje. Qimi, Shkëlqim, si trast? Qimi më trast. Qimi, është Ose më komode. për shkurt më trastin bokseri, po që më ka ngel shur si nickname. Qimi, unë personalisht më parë se ti të përfshiheshe në një emision tashmë shumë të njohur për gjithë përputhen, të njoh si boksier, dhe kjo ishte edhe arsyeja pse nisëm intervistën bashkë duke u stërvitur një herë në fillim, ashtu siç do t'i kishte hije dy njerëzve që e duan shumë sportin dhe jetën e shëndetshme. Në radh parë falenderoj që më thirrët në këtë emision edhe sinqerisht e kam prit që të më thirrëshin sepse me sportin jam marrë, pothuajse i kam dedikuar gjithë këtë pjesë tjetës, edhe kështu që pse jo një emision kështu që ka. Po tani kam thirrur jo vetëm për sportin, por shumë arsye. Normale e punë. Sa po ke dalë nga një eksperiencë? Po. E di që do më pyesësh Si ishte si eksperiencë? A je penduar që u bëre pjesë? Nuk jam pendu, po që ditëm që asgjë në jetën time për sa i përket unë si karakter nuk kam ndryshuar. Për momentin nuk shoh një rrugë të hapur nga kjo, domethënë nga ky emision që kam qenë. Për momentin, se flas ndoshta më vonë, sepse ndoshta njerëzit njohin, krijohet një punë ose shtohet diçka më shumë atë CV-n e jetës tate. Janë shumë gjëra plus që ke, por që unë për momentin nuk po shoh gjë akoma, përveç famës, thojza që Si e ke pritur këtë famën e menjëhershme? E kam quajtur dhe vazhdoj ta quaj që kjo nuk është famë. Për mua, paktën personalisht si çim nuk është famë, sepse ti je njëri i famshëm, po mund të jemi famshëm nga ana boksit, po jo nga ana se kam qenë përputhen. Sepse po ta marrësh holla e nuk është famë se ti nuk ke një gjë për t'treguar aty. Nuk është se ti ke një talent ose je një aktor ose një këngëtar që je aty dhe po trego famën tënde. Thjesht ndoshta je në qendër vëmendjes për momentin. Edhe kjo është një lloj vëmendje e përkohshme. Domethënë kjo gjoja, kështu që mund ta quajmë famë ose mund ta quajmë famë boshe. Thjesht ndihem mirë kur njerëzit përshëndesin. Ka dhe ato më shumë fëmijët e vegjël duan shumë se ato e ndjekin, se ndoshta ato më të mëdhej mosh i vjezor me takue kështu, kurse fëmijët e vegjël nga që janë më të çiltër, të vinë përqafojnë. Edhe habitem që shikojnë edhe ato emisionin, po që duan shumë. Edhe në qytetin ku kemi qenë, na kanë respektuar pafund. Kështu që ka shërber për mirë. Dikujt ndoshta aty i ka shërber për keq, po personalisht mua jam shumë okay. A hyre realisht për gjetur dashurinë apo për të patur pikërisht disa dyer më të hapura, më të thjeshta? Shiko, unë edhe kam thonë dhe në emision, kur kam hyrë në fillim, që nuk është se kam hyrë për dashuri ose për të gjetur atë gocën që më pëlqen nga ekrani edhe erdha për ta gjetur nga Zvicra për ta gjetur në Shqipëri. Absolutisht, sepse paktën edhe nga unë që s'do ishte e besueshme, por as nga publiku që e shikon. Por që sinqerisht unë kam marrë nga që jetojmë në Zvicër, edhe unë babain e kam vetëm që jeton këtu në Shqipëri, edhe kam pikë do familjen, edhe kur nuk kam kaluar më shumë se 1 muaj ose 2 muaj pa ardhur në Shqipëri, edhe mendova që unë jam të ardhur çdo 2 muaj në Shqipëri. Edhe fama më pëlqen. Kjo lloj vëmendjes më pëlqen, të kem kontakt me njerëzit më pëlqen. Pse mos ta provoj si eksperiencë? Këto kanë qenë 2 arsyet më të forta, edhe e treta është pse jo, femrat janë bukura, ishin bukura nga aparenca. Para se me hyjun, se kur hyja unë, ato që pëlqeja unë edhe ikën, edhe ngelën edhe ato femra që deri diku e kishin marrë drejtimin me ato çuna që ishin aty. Por që këto kanë qenë arsyet e forta që unë kam hyrë. Nuk është se ka qenë dashuria e madhe ose siç kanë ardhur disa, kam ardhur për filanën ose për atës. Cilat kanë qenë vajzat që ke dalë në date? Unë kam dalë me Sarën, me Antonelën dhe me Olën, sepse unë hyra dhe mi kohë gabuar, siç e thash, sepse gjitha ishin deklaruar, u deklaruan më vonë, u deklaruan. Gjithsesi 3 shumë mirë janë. Po pra, mirë është. Po nga këto 3 pëlqime. Këndo veçoje nga të treja? Nga këto 3, sinqerisht, ndoshta një ndjenjë pëlqimi më të fortë ka qenë me Sarën, normalisht, sepse ka qenë ajo femra që në fillim mu afru, kur kam hyrë në emision, më pyeste si je tamam në mënyrë njerëzore, edhe ajo më ka qëndruar më afër, pavarësisht se si erdhën gjërat si rrjedhoj me Sarën, por që me Sarën kam pas pak më shumë pëlqim.
Kurse me Antonelin dhe me Olën i kam pa më shumë mënyrë shoqërore, por që kam kalu shumë mirë në takim. Ka qenë një takim treshe, por që e bëm, edhe ka qenë shumë i veçantë, e kam parë dhe unë personalisht. Edhe ato e kam thonë që edhe në emision e kam thonë që si shikoj do të më shumë se diçka më shumë se shoqërore, kështu që mbedhem aty dhe kur mbaroi përputhja, ja kena kalu shumë mirë. Me Sarën, a ke kontakte aktualisht? Pas emisionit, keni mundur që të sqaroheni, atë flisni, atë konsumoni diçka bashkë, qoftë edhe në mënyrë shoqërore? Në momentin kur bëra debatin, vërejta që më kishe hequr nga Instagrami në atë moment, po pas një javë, pastaj ishte një moment që thjesht e pam njëri tjetrin edhe më dha dorën i përqafum njëri tjetrit, do thotë që i lam mrapa ato që kishim kalu, u bëm prap follow Instagram, edhe u bë dhe ajo festa e përputhën që u bë në Durrës, edhe nuk kena pas një sqarim, se s'kena pas çfarë me sqaru, se unë thash, unë nuk e gjykova Sarën për atë që boni. Thjesht unë jam me këtë mendimin, nuk ke pse gjykoj person, ose pranoj siç është, ose thjesht ndrysho ti. Gjej gabimin ke vetë, jo ke ai person. Edhe kështu e bëra edhe unë me Sarën, edhe ndryshova rrugën, si me thonë. Po Sara për mua është një njeri që kam respekt për te, qoftë si është për veten e vet, jo për mua. A ke ndonjë koment në lidhje me raportin e saj me atë dheun? Diskutohet shumë në portale që janë ndarë, janë hequr nga Instagrami. Ato edhe ndahen edhe pejtohen, por për mua për herë kam qenë një çift që s'ka ta besu, jo, as ata vetë se besoj këtë gjë. Kështu që edhe momentin kur kanë dalë deklaru, unë thjesht kam thonë jam habit dhe më ka rënë gjithkohës me qesh. Se më mirë ta priça me një çun tjetër që ishte i ri, nuk kishte një kontakt, sepse mënyra se si kanë dalë ato ka qenë e çuditshme. Më mirë të kishe dalë me Geliani, se me vërtet me atë e besova deri diku që kishe pak, sepse në njëjtën kohë kur hyra unë, një ditë ose 2 ditë mbrapa erdhi Geliani edhe e pash që Sara ishte kena të dy. Edhe mendova që me që unë reagova keq ndaj saj, do jetë Geliani, as Geliani nuk ishte edhe përfundoj me atë dheun, po nuk kam një koment për t'i thonë, sepse se di, për mua më duket e pabesueshme. Shkëlqim, ato shritur vëmendja e vajzave, tashmë që je më i famshëm, a ke ngacmime? Unë jam tip që tash kam shumë shoqëri, po jo shoqëri të ngushtë, nuk kam shumë. Persona selektiv i kam nga vite, domethënë, edhe nuk është se do shoqëri të vjetër. Por prap jam person që kam qef, kem shumë shoqëri, kem muhabete, gjona, po edhe kështu kam qenë gjithherës. Ku i shkruaja femrave për një njohje, qoftë edhe shoqërore, një follow s'ta kthen, mirë as sin, ose asin jo nehin. Edhe momentin kur unë u futa, po atë ditë sa harroj kur, ndoshta 3 ose 4 nga ato femra që unë i kisha shkruajt, edhe që s'ma kishin kthy as follow as se dishin ndoshta se ekzistoj. Edhe pastaj, ore, mos kam parë sikur s'dishin gjë, ore mos kam parë gjë unë ke përputhën, edhe unë sin. E prap, ore ti je aty, domethënë edhe gjithkohës nuk e kam kthy. Po kam pas një vëmendje të madhe nga femrat. Sidomos nga nuk e di pse, po sidomos nga mosha e madhe e femrave. Sepse ndoshta unë kam hyrë se ai çuni që ka pas atë historinë e dhimbshme të jetës tij, edhe ja kam dedikuar shumë vëmendjen familjes, edhe kjo ndoshta është arsye që shumica e femrave ose grave kam pas një vëmendje për mirë, jo për me atë kuptim që për njohje, po thjesht më kanë thonë bravo, je njëri shumë i mirë që vlerëson familjen e kështu. Edhe më shumë nga mosha madhore e femrave kam pas një vëmendje, por si thash dhe fëmijëve. Kurse për femrat mosha ime normalisht e kanë pak atë hundën përpjet. Janë tralla ato femra që janë thjeshta që të falenderojnë se s'ka si gjë në fundit, edhe unë i kam shkruajt më para se të fuça këtyren përputhën, shumë pëlqeu si veprove sot e tjera kështu. Ka pasur nga këto bazë. Dua të ndroj pak te babai edhe te motrat gjithashtu. Si e kanë komentuar pjesëmarrjen tënde, si të kanë parë, cilat janë ato kritika që ndoshta të kanë bërë gjatë rrugës? Babai më ka dhënë për herë për krahje, për çdo lloj rrugë që kam ndjek. Unë jam shumë fusha, po që ndoshta do t'i tregoj më vonë në pyetjet në vim. Por që motrën domethënë kam 2 motra, po njëra nga motra gjithkohës e ka ndjek, ka pa çdo portal, çdo YouTube, edhe më thonte që ok, komente pozitive, shumë bukur, po pse ja bëra asaj kështu, domethënë tamam s'kisha nevojë me hap fare Instagramin se merrte ajo në telefon mi sqaron të gjitha. Edhe kam pasur një mbështetje shumë të madhe. Po, ato sigurisht që e kanë patur një të preferuar, kjo është një pyetje që unë kam bërë gjithë personazheve që kanë patur në emision.
Edhe dua di, cila ka qenë nusja e preferuar e babait tënd apo e motrave? Kë kam parë më të ngjashme me ty? Babai nuk ka dhënë asnjë koment për këtë. Kurse motrat normalisht kanë pas Sindin. Ju është duk Sindi kështu, edhe normalisht dhe mu parë se me hy. Tani si e sheh Sindin? Nuk mendon se të dy keni dal single nga formati? Shiko, unë nuk e di ndoshta sa e ke ndjek si emision, se edhe ti ke punë tjera, por që me Sindin pata pas një lloj debatit vogël që nga publiku ke shkuptu. Në momentin kur kam hy, kam folë me Sindin, kam diskutu edhe pa qenë kohë që Sindi u deklaru me Muratin, edhe normalisht Murati nuk u deklaru. Erdhi Ola, pastaj Ola doli me Muratin. Edhe Sindi ngeli aty, po që rregulli i emisionit është që ti nëse deklarosh do dalsh vetëm. Vetëm me një person. Do dalsh vetëm ose me atë person që ti e deklaru. Murati nuk doli më me Sindin, edhe e pyeta unë Sindin, kam qenë emision ai që kam pyetur. Sind, thash tash që Murati nuk është deklaruar për ty. Çfarë do bësh? Tha, do vazhdoj vetëm. Thash, po pse do të dalsh vetëm? Ndërkohë ku ne jena kaq shumë çuna të ri, përfshi dhe mua, se prandaj e thash për veten time. Edhe ja vash si shenjë që dilsha një takim me të me e njoft më tepër. Edhe plus kësaj nuk më zgjodhi mua as takimin e parë, zgjodhi Angelon, as dytin, as tretin nuk më zgjodhi, edhe plus kësaj shkruajsha se mund ngonte në ditë, ai e mirë. Jo vetëm Sindit, kam shkruar edhe vajzave të tjerë që më gosh, ai e mirë, çka ka ndodhur, ai e mirë me shëndet. E kam pyetur si njerëzit. Shpesh as nuk më haute mesazhin fare kështu. Edhe as mirëmëngjes nuk më thonte, se unë puna parë edhe pastruesve i them mirëmëngjes. Edhe rrojës për zotin, jam shumë njëri i thjeshtë. Edhe fare, në moment që ti nuk më thon mua mirëmëngjes, normalisht ti thash dhe me emision, ti nuk më ke thonë as mirëmëngjes as gjë. Edhe pastaj ajo e lidhi me faktin që nga që unë s'kam zgjedhur ty në takim, ti po m'sulesh mua, po unë ishte gjë që ishte pa dhe nga të tjerë, po gjithsesi këtë keq kuptim, pse mora dhe komente nga publiku, po pse ti na u duket çuni mirë, pse jo ktheheve Sindit ashtu. Thash, kjo është gjoja. Unë jam me kohën tokë, unë them atë që është. Pastaj nga festa ndurësh u bë, thjesht e përqafova Sindin, kena bë foto, kena qesh njëri tjetrin. Edhe po, kjo ka qenë një ndër arsye që merr të keq se kishe këtë çunat i kishe follow. Nuk është se i masim dashurinë ose pëlqimin e një personi me follow, po gjithsesi duke qenë se ti ke këtë çunat e follow, shohin nga ato motri që kanë hyrë deri te më të fundit, ti pse nuk më ke mua, do thotë që ti e ke diçka me mua ose kështu. Edhe nuk më kishe bë. Edhe këtu më ardh keq ja përmenda dhe më thash që ja kam harruar diçka e tillë. Edhe kështu i morën vesh gjithë ato çfarë ka ndodhur në përputhjen, do ta mbyllim me përputhjen për të folur me Çimin. Unë e di që ti vetëm pak orë më pas do të nisesh drejt Zvicrës. Sa do të qëndrosh, çfarë bën realisht atje, me çfarë je i angazhuar? Tash, unë jam tip që përveç unë kam shumë pasion. Edhe përveç pasionin më të madh që është boksi, unë pasioni im është udhëtimi. Para 2 ditë isha vetëm në Sarand, në Ksamil, ke 3 ishut në Ksamil. Edhe thjesht mora atë taksistin e varkës, thash në çoke ai ishulli atje, që ishte komplet vetëm, edhe koha ishte mirë, po ishte edhe me shi pak. Ula aty, sinqerisht kam një 4-5 orë vetëm, thjesht për as telefon as gjë, edhe u shqartësova me mendimet e mia, u kënaqa. E u ktheva, erdha këtu tash për këtë intervistën që më zgjer prita. Edhe tash do ik prapë për një udhtim me makinë, vetëm me babain tim për Zvicër. Atje nga që kam lënë disa punë, ca letra pezull për këtë punë, sepse unë merrem me agent shitje me makinat për eksport, për pjesën e Shqipërisë. Vi shpesh në Shqipëri sepse më lidh puna me makinat. Dhe ndosa të marrë dhe babin, kështu që do ndalim në Austri ose rrugës. Do ta shijoni gjithë. E do kthehem pastaj javën që vjen, duke shiu verën këtu, se verën kam qejf ta kaloj këtu, me që e mora këtë. Zvicra ka çokolata shumë të mira dhe kur të vish duam të na sjellësh për gjithë. Ti po më thua se do më sjell çokoladë, normalisht kam të sjell çokoladë. Legjendrojmë pak te boksi. Sa vite janë bërë që je angazhuar me boks, nëse do ta vazhdosh si profesionist, nëse do të ngelin në kornizat e pasionit? Me keqardhjen më të madhe, them që besoj se ka për të ngel kornizat e pasionit, sepse kam qenë 12 vjeç kur e kam vazhdu, edhe jetoja në Kruj, edhe babai më ka qenë ai që çdo ditë për 7 vjet më ka thënë, sepse pa mundësia se normalisht je i vogël as transport s'ka pas nga Kruja në Tiranë kështu. Më shih mbor çdo lloj kohë ka qenë ka thënë për 7 vjet çdo ditë të stërvitem në Tiranë për të bërë dikush.
me vërtet, ndoshta subon ai boksier i rinjeve botërore, ja arrita diçka, 3 herë kampion Shqipërie, plus ka marrë pjesë në turne ballkanik, kam dalë në kampion, boksier më i mirë, luftarak. Por puna është këtu. Tashi kur ti jep me vërtet ke pasion, kur ti jep çdo gjë ti pasioni, që i dedikohesh 100%. Edhe shikoj që ti nuk po merr atë feedback ose po merr atë gjën e mirë, mbrapsht nga përveç asaj kënaqësi shpirtërore, ti koha kalon dhe ti po e pyet vetën ç'a bona në këtë jetë. Edhe kështu që kam frikë që do ngelet thjesht si pasion për momentin. A ke një koment për sportin në Shqipëri? Sidomos për boksin veçanërisht, si e shikon ti situatën duke patur edhe eksperiencë të jetuar jashtë Shqipërisë? Në çfarë kushte Unë njoh mirë boksier shqiptar edhe di se sa vujnë. Përfshi këto që të përmend 2 emra që para akoma se janë bërë një muaj, morën medalje ari në kampionatin ballkanik që u bën në Serbi, Denis Nuera dhe Alban Beqiri, kampiona absolut. E vazhdojnë prapë stërvitjen, aty ku kam bërë dhe unë. Edhe di se sa vujnë domethënë me pjesën e përkrajës, e sponsorizimit dhe këtë. Nga shtetit. Po mesazhi im që do mesazhim, ndoshta s'do dëgjoj njëri këtë mesazhin tim, por që thjesht i kushtojmë vëmendje më shumë boksit, nuk është vetëm futbolli. Që janë dhe sporte tjera, është dhe boksi shumë i bukur, fundja fundit. Po prap nuk e di që s'ka do dëgjoj njëri, se u bë shumë herë që e them këtë gjë dhe kush ka ndryshuar asgjë. Të 2 boksierët unë i njoh, edhe Albanin edhe Denisin, edhe shpresojmë që të na bëhen pjesë e emisionit shumë shpejt. Do bëhem patjetër. Unë çdo emision që kam qenë i kam përmend, sepse me vërtet ikonat boksit, edhe më vjen keq që famën ose emrin e marrin disa persona, që s'du me specifiku, disa persona që këto persona me këto Albani dhe Deni thjesht lozin, që të thonë, janë shumë më të mirë, edhe nuk e kanë atë. Pse se kanë, sepse është këtë çështje ke sponsorit, ke vëmendja, po të morë media, bonamin, këto, edhe ai që është sa të marrë emrin. Edhe më vjen keq që ato s'janë me atë nivel që e meritojnë të jenë. E kuptoj. Pushimet do kalohen në Shqipëri. Pushimet do kalohen në Shqipëri për shkak faktit që ti e përmeni që për femrat, normalisht që kanë qikë tashi, me që për momentin mund t'jem, po pra, tashi, a erdhëm aty, e bom atë famën. Mirë, është një mënyrë e mirë për ta mbyllur intervistën, cila është ajo femra ideale në sytë e Xhimit? Çfarë duhet ketë? Ndoshta për gjithë ato që po na ndjekin. Vetëm t'jetë aventurierë, me kuptimin që mund bezdisin shumë që t'jetë thotë, jo s'kam kohë, jo kam punë nesër, jo po për t'i marrë leje shtëpisë, jo nuk morën 9 duhet t'jem ke shtëpia. Unë jam hypi makinës, sot atje, nesër atje, domethënë një tip si puna ime. Edhe për pjesën që... Po jemi në Shqipëri, Xhimi? Po, ka dhe në Shqipëri. Ka dhe në Shqipëri. Për shembull, mund ta gjesh një person, s'po them që t'jetë këtë e lishme si Europë pa shtëpi normalisht, po thjesht t'jetë ta ketë atë shpirtin e aventurës. Shpirtin e aventurës, çfarë shenjë horoskopi? Unë jam gaforri. Jam i qik bipolar, kështu që... Je pak romantik. Po, jam romantik. Vetëm për, mendova se ishe shigjetari, mos i të horoskop. Jo, si Antoni. Binjakët. Binjakët. Unë, kur isha me Julin, bom një tur. Ishim për Kosovë. Atje gjetëm femra që mund na përshtaten me karakterin. Cila është kritika që ke për femrat shqiptare? Që e vëret e gjitha, thuajse. Që e vëret e gjitha është mënyra se si e kanë kulturë atë të pimën cigares, edhe sportin nuk e kanë fare. Nuk e kanë kulturë. Kulturë kanë pimën cigarë dhe edhe jo sportin. E di që ndoshta mas kësaj interviste ke komente do të kem gjëra negative, pse e tha pse e boni, por është e vërtetë që duhet pranu. Unë shumë veda, të shoqëve të mia them, po pse e pi? Drejtim, pse? Shkom në palestër, mund të kesh një trup mirë, hashëndetshëm, ose nëse s'ke mundësi me shku në palestër, paktën ma trupin tënd. E kuptoj, dhe ky është mesazhi më i mirë që mund t'jepnim në një emision që e promovon jetesën e shëndetshme dhe sportin. Ishte shumë kënaqësi që e konsumuam të pas ditë bashkë. Edhe shpresoj që do kem rastin të ftohem përsëri. Patjetër. Edhe duhet të flas më shumë. Sepse duket si koha kaloi kaq shumë shpejt, nuk e di sa minuta ndo, po ne do ta premtojmë që do bëjmë atë ngjitjen në malin e Krujës, që për shkak të kohës së do ta përmend. Se kam qenë do të prit për malin e Krujës me bën ngjitje, duke tregu malin, duke tregu stërvitjen time çdo gjë. Po, është për shkak të kushteve të të dyve. Gjithsesi, ma ke premtuar që herën tjetër. Plan që malin e Krujës do ta ngjisim. Me që edhe vera vjen.
Por për ta mbyllur çim, unë kam edhe një pyetje të fundit, se pyetjet vazhdojnë edhe vazhdojnë. Ke qenë i dashuruar, ata ka thyer dikush zemrën? Kam qenë i dashuruar. Ke patur një lidhje serioze? Po, kam pas një lidhje. Normalisht jam me atë që kur dy persona duhen për herë ndahen. Se di pse funksionon kështu, po për herë, domethënë ku ka i dashuri të madhe do ndodh diçka. Edhe jeta vazhdo, domethënë kur ndahet njeriu prej asaj lidhje mendon që jeta mori fund etj, po as nuk e gjej veten ka si femër, çdo gjë duket kot, po momentin është koha ajo që i shëron. Edhe momentin që kur kujto tash mendoj që jeta vazhdo, kështu që do ketë pa varet çfarë surpriza si jeta vazhdon, dashuria i shëron gjitha. Jeta vazhdo. Bashkë miropafshim, e mbyllim edhe këtë javë me Çimin. Dham shumë mesazhe, duke ju uruar gjithëve një fundjavë të mbarë, të këndshme me njerëzit tuaj të dashur. Shihemi çdo mëngjes tjetër.